Në diasporës dhe shkojmë temat. E qartë, të nanon bënç. Një sekundë tash Shkira, të lutem, nuk më e përgjigjur një pyetje të thjeshtë. A kemi një ide se sa është numri i atyre që mund të jenë të zgjidhshëm për të zgjedhur? Është, unë nuk kam institut statistikash, Flavio, tani çfarë më kërkon sa është numri i emigrantëve shqiptar, nuk e di. Nuk ka një ide. Kjo është një statistikë që e studion Institut Statistikës. Jo, nuk është një statistikë që studion Institut Statistikave, është një masë kritike votuesish që ka një impakt në zgjedhjet. Ndaj po japim një shifër kot, do themi 1 milion. E kuptoj. Dakor. Kjo është shifra që diti, patjetër. Nuk është mohabet më i mirë 46-ta. Kraja, e keni ju një ide, janë numri mjaftueshëm atyre për të garantuar një rotacion politik, pavarësisht të gjithçka që mund të bëjë zoti Rama këtu? Unë mendoj që do të jem shumë i sinqertë dhe për publiku që na ndjek, dhe një humbje e ripërsëris dhe një humbje PD-s me një proces të dershëm është fitore për Shqipërinë. E kuptoj. Që do thotë edhe ne, nëse humbim, ora shumë mirë, PD-ja ka mbyllur orë shumë mirë. Për një humbje ndershme. Absolutisht ti humbje ndershme, ky është thelbi dhe këtë nuk kuptojnë këto zotrinë. Domethënë, këto në çdo lvizje që bëjnë, domethënë edhe kapacitet kanë, mendo, kanë 6 sa kanë 55 bashki. Kanë ministrit, kanë krimin organizuar, kanë agendën Soros, kanë gjithçka që ata mendojnë, plus në një influencë nga këto bota orientale, ju e dini shumë mirë, zoti Goxha e foli çfarë shumë bukur. Pra, me gjithë këtë petk mbështetjeje, tjetërsimi të vullnetit kombëtar dhe përsëri kanë frikë nga vota e lirë shqiptarëve sepse e dinë që po e vjedh dhe nuk rrin dot në kë me votën e lirë të ndershme. Kaq, ky është thelbi. Që do thotë, edhe e kupton çfarë është e tmerrshme, por domethënë të kesh. Po më shumë se numri thoni është. Po sigurisht, po ky është problemi i tyre. Këto nuk e mbajnë dot me votën e lirë Shqipërinë. Edhe prandaj po vjedhin o me krimin organizuar, ose me administratën, ose me organizata entitete, po themi ndërkombëtare, që i hedhin një po themi një sulm ndaj opozitës, siç ishte ju e dini procesi i para 3 viteve ndaj liderit të saj. E kështu me radhë. Pra, në këtë drejtim unë e përsëris, shqiptarët kërkojnë gardë të lirë, votë të lirë. Dhe po do ta themi, e marr të mira, Flavio ti bëre një pyetje shumë drejt kur kemi qenë, ore, a jemi ky brezi i ri? A jemi ky brezi post tranzicion? A duam ti themi ne mbyllje tranzicionit, mbyllje këtyre historive? Ore, ta kemi mbetur akoma me kohën e lirëve, çdo bisedë shqiptare ku fillon, bëhet zbëhet ky vend, kthehemi tek ilirët, kthehemi tek piratët, kthehemi tek Greqia, kthehemi tek romakët, kthehemi tek tash jo, vjen keq. Unë besoj që Shqipëria ka nevojë për vendimarrje solide, ka nevojë të mendojmë për brezin e fëmijëve tan që po vijnë dhe të ecim përpara po duke qenë me integritet politik. Gara demokratike duhet jetë e shenjtë. Gara demokratike duhet jetë i konkurrencë e lirë mes palëve, të cilat konkurrojnë po në kushtet barabarta. Që do thotë PS-ja nuk do thotë shteti shqiptar. Dhe ky është gabimi për shumë këtu nga këto individ. Këta individ të cilët nuk e kuptojnë që kur ti je në shtet, punon për taksa që paguaj urt, një i majt, një i djathtë, një socialist, një komunist, një ballist, të gjithë paguajmë ato taksa. Dhe Edi Rama, duke qenë se ka të mendësinë unike, thotë, jo, thotë, shteti jam unë. Sheshi Skënderbej jam unë, shtatorja Skënderbejut në Itali, se mbase ka qenë tek inaugurimi, se mbase ka qenë tek inaugurimi jam unë. Jo, s'funksionon kështu, ajo është diktatura, mendësia diktatoriale, mendësia demokracisë është që diaspora ka drejt votoj, qytetarët kanë drejt votojnë dhe që i opozit e majt, apo opozit e djath, pa rëndësi ka, vota i numërohet në mënyrë të barabartë. Kaç kërkojmë? Bazike, themelore, demokratike. Banale fundja, votën e lirë. Shkira ke drejtën e një replike. Mos ndoshta ka një ngjyrim edhe më shumë politik se ç'duhet? Jo, ta është shumë e thjeshtë ta sintetizojmë. Opozita vjen në pushtet vetëm në një mënyrë, duke u bashkuar, dhe duke mos e parë defektin tek tjetri, po duke e parë defektin tek vetja, e para. E dyta, po ç'i defekt shumë fika 12 vjet në opozitë. Me një program, një sekond, mos më, me një program dinjitoz, por të djatë, sepse janë të djatë. Mos dali zoti Belo dhe të thot autobuza fala, se kjo është komuniste. Nëse se do të vija aty është ekonomist, kjo është komuniste. Pra në komunizëm ka qëra fala. Atere, Andi, një dëgjoj. Një parti e djatë nuk mund të thot kur falas, nuk mund të thot kur falas. Partia e djatë në konceptet Andi. E filozofisë politike thot sa të detyrojmë të shtetë, urdhro këto dhe mos hyn këtu. Sepse unë jam Andi. E rregulloj vetë tregun. E kuptoj. Andi, që ne lejon që ta mbyllim. Një sekondë. Zoti Shkira për publikun që ndjek thotë që arsimi duhet bëhet me pagesë, pra arsimi 8 vjeçar duhet të me pagesë, shëndetësia duhet të me pagesë, shumë mirë. Të marrë dakord. Policia duhet të me pagesë. Po gjë me pagesë, keni shumë të drejtë zoti Shkira sepse pushime në Sicili duhet